Mirë mbrëma, jam ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim, këtu në Radiovizionin Adrianet. Unë sot jam me profesor doktor Kristaq Kume, ish kryetari në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, si dhe Olta Qevani, eksperte ligjore në Institutin Shqiptar për zhvillimin e sistemit të zgjedhjeve. Mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. Mirë se erdhët. Profesor Kume, do ta nis fillimisht me ju, duke u ndalur pikërisht tek vizita e fundit e sekretarit përgjithshëm të OSBE-s, Thomas Gramminger, i cili e vuri theksin tek vazhdimi i reformës zgjedhore. Si e konsideroni ju këtë vizitë fundit dhe porositë që laj? Së pari duhet me thënë që vizita nuk ishte kryesisht dhe vetëm për reformën zgjedhore, por sekretari i kushtoi vëmendje të veçantë këtij procesi që është duke u zhvilluar në vendin tonë, me atë që i treq vëmendjen klasës politike, legjislativit shqiptar, kuvendit të Shqipërisë që ta përfundoi procesin e reformimit të kodit zgjedhor, duke bërë maksimumin që në të pasqyrohen kërkesat dhe rekomandimet e dhëna në raportet e fundit, e tre zgjedhjeve të fundit të vëzhgjuesve ndërkombëtar të OSBE-s, sa më shpejt në kohë, për të qenë i mundshëm zbatimi i tij në zgjedhjet e ardhshme për organet e qeverisjes vendore dhe pastaj edhe për zgjedhjet për kuvendin e Shqipërisë. Natyrisht, i lidh të dyja këto gjëra së bashku dhe sekretari i përgjithshëm i ka lidhur të dyja këto gjëra së bashku, sepse ndër problematikat që kërkohet dhe janë në tavolinën e Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore për të diskutuar dhe zgjidhur, ka dhe të tilla të cilat nuk zgjidhen dhe përfundojnë si të tilla për të zbatuar, vetëm dhe kryesisht në një parzgjedhje, siç është votimi përdorimi teknologjisë së informacionit. Fakti që në përgjigje të kësaj çka sekretari i përgjithshëm deklaroi, kryetari i kuvendit, bëri me dije për opinionin tonë publik dhe për sekretarin e përgjithshëm në veçanti, se kuvendi i Shqipërisë është në kohë të plot pune, pra është duke punuar ashtu siç e ka parashikuar në agjendën e tij dhe pritshmërit për ta realizuar në kohë janë të tilla. Kështu u shpreh zoti Ruçi në konferencën shtypit të përbashkët. Në vlerësimin tim, pamërësisht se në pjesën e parë të kohës që kur ky Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore u konstitua me vendim të Kuvendit të Shqipërisë e shpenzoi në mënyrë jo efektive kohën, duke filluar nga muaj shkurt i këtij viti, situata në vlerësimin tim është totalisht ndryshe nga ajo që ka qenë përpara. Dihet tashmë se ky komision ka miratuar platformën e punës, në të cilën ka përcaktuar prioritetet kryesore, çështjet kryesore që do të trajtohen, ja 6 çështje kryesore që do të trajtohen, duke qenë i hapur po ashtu dhe për çështje të tjera nëse do të bie në tavolinën e tij për të diskutuar si të tilla. Dhe ajo që është e rëndësishme për të theksuar në këtë rast ka të bëjë me metodologjinë e punës që ka hartuar ky komision tashmë. Pra këtë fazë ka përfunduar, domethënë. Metodologjinë punës po. Dhe në bazë të kësaj metodologjie, komisioni është duke punuar, pra me ekspertët, në komisionin e ekspertëve, në grupin e ekspertëve që është i angazhuar pranë tij, është duke punuar në të njëjtën kohë në të gjithë drejtimet kryesore, gjithë problematikat kryesore. Dhe jo si në komisionet të mëparshme, në të cilët është dashur që të trajtohej dhe të zgjidhej një problem dhe pastaj të kalojë tek tjetri. Gjë që ka pas krijuar ngërçe. Punohet të ditën kohën në gjithë drejtimet, njëri përpara më shumë, tjetri përpara më pak, por ama nuk pengojnë njëri tjetrin në zhvillimet e pra pritshme. Ka një klimë bashkëpunimi në ndryshe. Ka një qasje ndaj punës, mënyrën e organizimit të punës ndryshe. Ashtu sikurse është më prekshme, është më efektive dhe për mendimin tim edhe më produktive, edhe përpjekja për ta shndruar procesin e reformimit të kodit zgjedhor në një punë gjithëpërfshirëse. Komisioni parlamentar ka zhvilluar disa seanca dëgjimore me përfaqësues të shoqërisë civile dhe të tjerë të interesuar dhe që kanë se çfarë mund të japin në kuadrat të punës që do të bëjë ky komision në reformimin e legjislacionit zgjedhor. Këto së bashku krijojnë premisën e nevojshme për mendimin tim dhe optimiste për atë që ajo që kanë e presim të realizojë këj komision, të pakten në zgjidhjen e problemeve më të rëndësishme të cilat mos të mbeten si që kanë mbetur dikur për të zgjidhur në moment në fundit,
do të realizohet si e tillë. Profesor Kumi, vetëm që sim që kam mund, do të them, përpara se të jap fjalën zonjës Qevani, a është mjaftueshme koha dispozicion? Po, është mjaftueshme koha. Shikoj, ne duam edhe një vit. Shkolën tjetër kemi zgjedhjet. Duam edhe një vit që shkojmë tek zgjedhjet lokale. Problematika të cilat duhet të trajtohen në kodin zgjedhor dhe që afektojnë, pra që kanë lidhje me zgjedhjet për organet e pushtetit vendor, nuk janë të tilla në qovë se do t'i qëndrojmë asaj se qëfar kërkohet nga rekomandimet e vëzhguzën ndërkomtar, nga jo qka kanë deklaruar se kanë marë përsipët dhe duan të bëjnë dhe forcat politike kërësore të këne, është koha e mjaftushë. Por, naturisht, kjo nuk do të thotë që pasi pranojmë të gjë, të themi, kemi ko dhe hajë se po i bëjmë gjerat. Jo, është koha mjaftushme në qovë se punohet me intensitet të plot, sepse ka shumë probleme të cilat. Koha është element kryesor, faktor kryesor që limiton cilësin në zgjidhje. Zonja Qevani, do doja këmbëshimin tuaj si eksperte ligjore në këtë drejtim pikës pari duke nisur nga koha dhe duke komentuar pak edhe deklaratat e sekretarit përgjithshëm të OSODS. Është e vërtet në fakt që përpost nevojave qoftë ligjore apo qoftë në kulturën tonë individuale dhe shoqërore, i bashkohet dhe zëri ndërkombëtarve. Tashmë është një proces i pashmangshëm që nuk mund të mungoj dhe nuk mund të mos vijoj në Shqipëri. Vizitat e fundit në fakt në unë do t'i konsideroja si një proces vjushmërie i rekomandimeve të OSB e Odirit për zgjedhjet e 2017-ës dhe të atyre sidomos bashkëlidhur me rekomandimet e progres raportin le themit të bashkimit Europian. Zëri i këtyre është unison, gjë që do të thotë dhe Komisioni Europian dhe Bashkimi Europian dhe OSB Odiri në një nga rekomandimet e tyre, pra e kanë quar reformës zgjedhore në një, le të themi, tablo shumë të rëndësishme, e cila do duhet të kapërcehet dhe të realizohet më së miri në Shqipëri, pra të rinjohet një herë mirë në mënyrë që zgjedhjet ti perceptojnë si procedurë. Në fakt, ashtu si që citoj dhe profesori, vizita ishte gjithë përfshirëse për reformës zgjedhore. Do dhe qoja një element të fakt, në vizitat respektive në presidencë, në kuvënd, sekretari përgjithshëm i OSB Odirit para pak ditët, pa disa takime. Dhe në qoftë se vëmre për post pjesës institucionale dhe për post pjesës të le themi ofrimit të mbështetjes në kapacitete institucionale apo në frym tjetër ndërkombëtare, vjet re fakti që këto marveshje lidhen me institucionet përkatëse duke i shtuar dhe elementit e besimit qytetar, pra edukimit qytetar. Si që dim, zgjedhjet nuk janë vetëm ato që farbëjnë në institucion apo në mekanizmat e ndryshëm në çdo vend botës, por një element i rëndësishëm është që sa ky produkt i reformës zgjedhore do të prodhoj eficiencë dhe besueshmëri të opinionit publik, për t'i lidhur të dy komponentët bashkë dhe për t'i bërë pjesëmarrës në vendimarrjen demokratike. Ndaj, këto vizita janë hapa të një pasnjëshëm dhe i bëhen të rëndësishme, sigurisht, për t'i dhënë dhe pak ndoshta nota motivuese apo nota të tjera për ta përshpejtuar, por jo vetëm për ta përshpejtuar, për ta përfunduar këtë reformë ashtu siç është konceptuar, që të jetë gjithëpërfshirëse dhe që të na çojë ato produkte që ne si qytetar kemi nevojë. Profesor, do gjendet klima e nevojshme e bashkëpunimit, domethënë duke më shkuar sërish te kjo mes opozitës dhe majorancës për të realizuar? Po që se do t'i referohemi platformës se miratuar nga Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore, pra problematikës që ata kanë rënë dakord që do të trajtojnë, dy janë ato të cilat vërtet mund të kërkojnë, besoj unë, të konsumohet dhe diskur politik. Pra, të kërkojnë dakordësi politike maksimale për të mund të fillojnë nga puna për të realizuar si të tilla. Dhe këtu kanë parasysh problemet që kanë të bëjnë me përdorimin e teknologjisë informacionit në proceset zgjedhore dhe e dyta mundësit për votimin e shtetasve që ndodhen jashtë territorit të vendit ose emigrantëve, siç përdoret zakonisht ky në këtë rast, pa që në nevojshme që ata të vinë në Shqipëri për të votuar. To janë dy probleme të cilat njërin e kërkon që të trajtohet dhe të zgjidhet opozita, tjetrin e kërkon që të trajtohet dhe të zgjidhet majoranca, që kanë me vete si të tilla edhe ngarkesën politike dhe që si të tilla mund të zgjidhen vetëm qoftë se dakordsohen dy palët për ta bërë.
Po që se keni ndëgjuar me vëmendje, e keni ndjekur edhe deklaratën në përshtyp të sekretarit përgjithshëm të SBS, dhe ai për këto dy probleme folin u përqendruan në mënyrë të veçantë. Dhe arsye për mendimin tim ishte kjo që unë sa po thash. Natyrisht problemi i parë, problemi i përdorimit të teknologjisë së informacionit në aspektin e punës që duhet të bësh votim elektronik, më thonë për përshtytarët. Po, i quam votim elektronik, por nuk bëhet fjalë për këtë gjë. Problemi që duhet të zgjidhet, për mendimin tim, nuk është problem që shtrohet dhe zgjidhet në tavolinë e komisionit parlamentar që ka marrë përsipër të hartoj ndryshimet në ligjin zgjedhor. Por është problem i cili si e tillë kërkon me domosdoshmë dakordsinë politike të palëve për të mundur pastaj që të krijohet e gjitha ç'duhet e nevojshëm për ta realizuar këtë proces hapasapi. Pse e them këtë? Në kodin zgjedhor aktual që ne kemi, është e parashikuar një gjë e tillë. Thras në kujtesën e shikuesve tuaj, dy projektet pilotë parashikuar, projekti për kontrollin biometrik të zgjedhësve në qendrën e votimit, që ishte për të zbatuar si tillë në njësinë zgjedhore të Tiranë, dhe projekti për numërimin elektronik të votave nëpërmjet procesit të skanimit të votave, që ishte në Fier, mos gabova, ishte i parashikuar për njësinë zgjedhore Fier. Të dy projekte pilot të cilët në historinë e tyre e dim, që ishte një histori që përfundoi me një sukses dështimi të plot, të dyja procesit. Dështim nuk ka rëndësi sepse që është tek për mua fare, është analizuar dhe unë jam shprehur kur më është në rase për të punë, por ajo që duhet të thresë në kujtesën dhe të nënvizoj për shikusit tuaj, ka të bëjmë me faktin që nuk shtrohet problemi, çfarë duhet bëjmë ligj për ta mundësuar këtë gjë. Ligjin e kemi, ligjin e kemi të shkruajtur, dhe në procedurat të imta se si duhet veprohet, ku parimi bazë kryesor që për të cilin palët kanë dakord kur kanë hartuar të ligj, mbështetur dhe duke zbatuar dhe rekomandimet e ekspertëve ndërkombëtar, është që procesi i përdorim teknologjisë informacionit në zgjedhje duhet të jetë një proces hap pas hapi, pra nëpërmjet pilotimit të tij, që do të thotë që nëse palët bien dakord tashti, partitë politike, majoranca dhe opozita bien dakord tashti se do ta bëjnë një gjë të tillë, pra Shqipëria do të ecë drejt këtij shtegu në këtë drejtim të përdorë teknologjinë e informacionit për mirë administrimin e procesit zgjedhor, mjafton të merret një vendim i tillë, të jepet pastaj fondi nevojshëm për të filluar punën për të realizuar projektet pilote në zgjedhjet e ardhshme për organet e qeverisë zvetore, vendore, dhe në bazë të rezultateve që do të merrem nga ky pilotim pastaj, mund të merret vendime dhe pastaj duhet të shtulemi, për atë që duhet bëjmë ndryshime në kodin zgjedhor, se si kjo teknologji mund të përdoret si e tillë në gjithë procesin zgjedhor për zgjedhjet e ardhshme për kuvendin e Shqipërisë. Dhe problemi i dytë, që edhe sekretari i përgjithshëm theksoi që edhe ky ka ngarkesën politike sepse është kërkesë e njerëz pal, pra krijimi mundësie për të votuar shtetasi që ndodhet jashtë territorit të vendit pa qenë nevojshme që të vinë në Shqipëri, është një problem i cili nëse palët bien dakord pas kësaj, në parim që do ta bëjnë këtë gjë, pas kësaj atyre ju hapet përpara një punë goxha e madhe për të vendosur se si do ta realizojnë këtë lloj procedurë të votimit. Me çmjete, me çrrug, natyrisht, ka eksperjenca ngjashme besoj. Ka eksperjenca, modele të pamunguara sa duash modele të tilla. Puna ka filluar, komisioni parlamentar ka filluar punën në këtë drejtim, pavarësisht se në aktivitetin e parë që ka bërë nuk ka marrë pjesë opozita. Gjë që forson atë që unë thash pak më parë, duhet të bien dakord, dhe nëse bien dakord që po do të punojmë këtë gjë, duhet të fillojmë nga puna për ta zgjidhur se si. Sepse duhet të vendoset në çfarë mënyrë do votojnë zgjedhësit. Ka disa opsione. Opsioni që ka më shumë terren është opsioni nëpërmjet postës, që do të thotë që a kemi një sistem postal të tillë i cili siguron maksimumin e garancisë për të realizuar të proces po apo jo dhe si do të realizojmë të proces. Problem shumë i madh tjetër dhe i rëndësishëm, çfarë efekti duhet sjellë vota e emigrantëve në rezultatin zgjedhor, që do të si do të konvertohet kjo votë në kuvendin e Shqipërisë, në çfarë mënyrë do konvertohet? A do të jetë barabartë me ato që janë? Do të jetë barabartë kjo votë për nga fushia e saj, si vota e shqiptarëve që bënë këtu apo jo? Gjë që bëhet, vendimi merret për gjë pas një analize të plotë dhe shkencore. E mbështetur në këtë analizë mund të vendoset pasaj se cilat do të jenë rregulla sipas të cilat mund të zhvillohet
kjo gjë dhe fjala bëhet. Për një punë që duhet nisi sot dhe që të kryhet të gjitha mundësit për të zbatuar pasaj si e tillë në zgjedhjet për kuvendin e Shqipërisë. Sepse në zgjedhjet për organet e qeverisë vendore, jo vetëm pse unë e mendoj kështu, por edhe pse praktikat ndërkombëtare janë të tilla, ashtu sikur se ka pasur dhe rekomandime nga vëzhguesit ndërkombëtar që vëzhguan zgjedhjet e kaluara për organet e qeverisë vendore, në rastet e qeverisë vendore, jo vetëm që nuk do të mendor fare se ç'do të bërë dhe çfarë mundësi duhet t'ju kryejmë shtetasve që nuk banojnë në territorin e njësisë vendore për kace, por rekomandimi është i tillë. Pra mund shkohet deri atje që listat e zgjedhësve, pra qytetarët do të kenë të drejtën për të marrë pjesë në votime në zgjedhjet e organit qeverisë vendore, të jenë vetëm nga ata qytetarë të cilët janë rezidencë të përhershme në njësi vendore për kace. Gjë që do ta lësonte akoma më shumë procesin e administrimit. Administrimit të zgjedhjeve. Të zgjedhjeve në nivelin e organeve të qeverisë vendore. Pra të dy këto probleme. Për mua ka nevojë dakordsinë politike dhe pas kësaj angazhimin. Për problemin e parë, më njëherë të ekzekutivit, fondi i nevojshëm për të filluar puna tenderi për atë teknikën që do ta kompaninë që do ta realizojë ku din sa çfarë, siç është parashikuar në kodin zgjedhor, dhe e dyta, dakordësia për të filluar nga puna për të gjetur zgjidhjen më të mirë të mundshme që do të zbatohet në zgjedhje të ardhshme për ndoshta mund të arritë një konsensus i mundshëm përderisa ato dy palët kërkojnë nga një gjë, domethënë Unë besoj se po. Ajo e cila më frikon në këtë rast është se ndofta mund ta shtynë në mënyrë të qëllimshme pastaja, ta shtynë arritjen e këtij konsensusi në skajet fundore të kohës që do ta bëj praktikisht të pamundur zbatimin. Do të them prapë nuk ishin kohë, domethënë. Që do të thotë energji e shpenzuar kohë. Zonja Gjevani, do të them për këto që parashtroi profesorit, gjë për të komentuar. Është mirë që mos t'i lëmë gjërat deri në limitin e shtatorit, kështu që plani punës është i mirë, po të kemi te kolona tjetër pjesën e produkteve dhe rezultateve. Një problem tjetër që e preku sekretari i përgjithshëm i Kosovës ishte edhe shitblerja e votës, domethënë. Do të kemi sërish këtë fenomen? Shitblerja e votës është një fenomen i cili ngadalë ka filluar të fitojë teren në mjedisin tonë. Bilet tereni është i tillë sa tentohet që të konsiderohet si fenomen i cili bën apo ç'bën cilësinë e një rezultati, kredibilitetin e një rezultati e një procesi zgjedhor. Kjo është arsyeja dhe pse. Në raportin e fundit, për mendimin tim, në raportin e fundit bashkuesi ndërkombëtar të Sobedil, pambarësisht se thonë që neve nuk kemi vërejtuar vetë rastet të shitblerjes së votës, kanë pranuar deklarimet e bëra nga vëzhguesit vendor dhe nga subjektet të tjera që kanë qenë të interesuar dhe palë pjesë të procesit zgjedhor dhe kanë konsideruar, dhe ky është rekomandimi i dytë që ata shkruajnë në raportin përfundimtar për zgjedhjet e 2017-s, rekomandojnë që të partitë politike dhe gjithë institucionet shqiptare duhet bëjnë maksimumet e mundshme për të kundërvënë këtij fenomeni. Natyrisht, ky fenomen dhe sipas tyre, dhe në analizën ti kushdo që e bën, nuk është një fenomen i cili mund të parandalohet si till, dhe vetëm kryesisht me masat të shtrënguara ligjore. Jo, është fenomen kulturë, që ka të bëjë me kulturën, me sjelljen e njerëzve, në përgjithësi ndaj si till, kështu rekomandojnë edhe ndërkombëtarët. Vëmendja për të duhet të jetë e përhershme, duhet të jetë e vazhdueshme dhe nga të gjithë institucionet, qoftë partitë politike, qoftë institucione shtetërore, qoftë organizata të shoqërisë civile, ose në përgjithësi e gjithë shoqëria, pra të gjithë duhet të investohemi për të parandaluar këtë fenomen. Ashtu sikurse një ndër investimet më të mira për të parandaluar këtë fenomen është puna që duhet bëjë qeveria, po jo vetëm qeveria, por mbështetja e qeverisë nëpërmjet oponencës dhe opozita për mirë qeverisën e vendit, për të realizuar produkte sa më të mira në zhvillimin ekonomik të tij, për rritjen e cilësisë së jetesës dhe një që nuk ka probleme të mëdha në jetesë, nuk ka pse të shesi votën që është edhe malli, le ta quajmë, më i çmuar që ka në dorë qytetari, është malli, është elementi nëpërmjet cilit ai delegon vullnetin e tij për të marrë vendime. Pra, fenomeni është i gjerë, e rëndësishme, shumë kompleks, e rëndësishme është që duhet pa drejtën në sy dhe të punohet në mënyrë të vazhdueshme mbi të.
ashtu si kurse, si që rekomandojnë për gjusin ndërkontar, krasaj duhet të rishikohen dhe të forcohen edhe masat ligjore që duhet të jenë si mundësi për parandalimin, për frenimin e kësaj sjellje, duke konsideruar këtë si një si krim zgjedhor. Dhe jo vetëm masat, por edhe zbatimi i tyre. Një problematik tjetër është edhe financimi i partive politike. Zonja Qevani, si e parashikoni këtë proces në zgjedhjet e ardhshme? Kjo është një terminologji që Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore e ka në konsiderat dhe ka ndërtuar tashmë planin e punës. Për vitin 2017 dhe në rekomandimet e OSB Odirit edhe në progres raportin nga Bashkimi Evropian, është evidentuar posaçërisht që Shqipëria ka nevojë të shënojë le të themi një progres më të dukshëm dhe eficient lidhur me financimin e partive politike. Në fakt kjo është një le të themi adresim apo një ripërsëritje i shumë viteve, i shumë proceseve zgjedhore që ne kemi patur në shtetin ton, por 2017-a dhe ky Z vjen pak më ndryshe. Çfarë do të thot pak më ndryshe? Financimi i partive politike ka shënuar le të themi disa hapa progresiv qoftë referuar kulturës së transparencës në të gjithë faktorët dhe faktorët që bëhen pjesë e këtij mekanizmi, por nga ana tjetër është një element i rëndësishëm ku financimi i partive politike sa pesh i ka dhënë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nga monitorimi që kemi zhvilluar edhe si institut në zgjedhjet e vjetshme në 2017-ën ka rezultuar pikërisht se KQZ-ja përmes edhe po themi një mbështetje në kapacitete institucionale dhe një lloj monitorimi dhe bashkëpunimi që ka patur nga Këshilli i Evropës i ka kushtuar një vëmendje të veçantë të gjithë aspektit le të themi procedural se si të realizohet transparenca e partive politike. Është ndër të vetme zgjedhjet në të realizuara deri më tani ku të paktën në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në kohën e përcaktuar procedurale nga afatet ligjore të tjera auditët dhe çfarë ka rezultuar si pjesë e le të themi raportimeve të financave që kanë partitë politike është bërë shumë transparente në faqen e KQZ. Çfarë do thotë kjo për shikuesin? Do thotë që jo vetëm ata që merren drejt për drejt me administrimin e procesit zgjedhor kanë patur mundësi të njihen me këtë informacion, por dhe një qytetar që do të ndijë një informacion lidhur me financimin e partive politike. Çfarë sjell kjo? Nuk është thjesht një botim i radhës apo një raportim i radhës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si një pjesë le të themi integrale e atyre tabelave që ne shohim, por na realizon atë ngërçin që ne në zgjedhje si procedurë është besimi i publikut. Pra, ai malli që tha profesori që ne do na çojë zërin ton në vendimarrjen publike, sigurisht të dish se me çfarë lëvizin këto parti politike dhe se si organizojnë anën e tyre financiare nuk është pak. Kështu që është një mekanizëm i cili e rrit aspektin se si qytetarët apo të gjithë aktorët, qoftë kombëtar dhe ndërkombëtar, e realizojnë një aspekt të tillë. Megjithatë, lidhur me financimin e partive politike, duhet perceptuar jo vetëm të deklarosh të ardhurat që ti bën një fushatë zgjedhore, gjë që edhe në niveli i opinionit publik apo i medias bie më shumë në këtë periudhë. Një parti politike është një organizim i cili në bazë të legjislacionit shqiptar ka për detyrimin që të deklaroj shumë në mënyrë transparente që nga momenti i krijimit, nga momenti i operimit dhe në pjesën e fushatës zgjedhore. Një element shumë i rëndësishëm që është evidentuar nga vëzhguesit vendor ka qenë që vërtet informacioni i financimit partive politike, gjë që ata kanë në kompetencën dhe në drejtën e tyre ta bëjnë, kur i adresohej një X partie, sigurisht ky informacion ose nuk jepej ose jepej le të themi i cunguar. Kjo vjet re kryesisht edhe në partitë le të themi të formuara rishtazi ose në partitë e vogla, gjë që na bën ne që kur ky informacion le të themi ka një ngërç në dhënien e vëzhguesve vendor që janë ata që e prekin më afër realitetin e një procedimi apo një procedure zgjedhore, ka momente të tilla ku duhet të rritet doza dhe të bëjë që qytetari të ketë një besueshmëri dhe të ketë një vizibilitet të qartë se çfarë kjo parti politike jo vetëm ofron si program, por dhe se çfarë menaxhon në financat e saj. Kështu që tabloja nuk është kaq e errët, por dy momentet kryesore janë pikërisht aspekti që 2017-a nuk vjen vetëm me rekomandimin e OSB Odirit dhe me progres raportin e BE-s, por treguesit janë
këto kryesor, gjë që nuk duhet na kalojë nga vëmendja. Ka patur edhe mekanizma të tjerë monitorues. Besimi është diçka e madhe fatikisht për publikun, sepse kjo do rrisë edhe pjesën. Paraja në një proces zgjedhor është kthyer tek ne në një problem shumë të madh. Dhe jo pa qëllim, do thosha unë, jo pse është më si tem më prekshme dhe si tem më që mund të konsumoj më shumë audiencë se sa problemet të tjera, problemi i financimit të partive politike, por sepse realisht është një ndër problemet të mëdhaja me të cilat ndeshet proceset zgjedhore tek ne, është një ndër problemet i cilë na shpije në jo kredibilitet të institucionit që dalin nga një proces zgjedhore, të trupave që zgjidhen, na shpije në rezultatet të tila të cilat vën në pikpyet e pastaja, edhe faktin se kush realisht qeveris, ai që ti zgjove, apo ai të cilën të bën që të zgjedhësh në përmjet përdorimit të parës pisë. Dhe kjo është handicapi më i madhë. Kjo është problem shumë i madhë, dhe në kushtet kur informaliteti në Shqipëri është goxha i madhë, në kushtet kur institucionet në përgjithësi dhe kultura institucionale në përgjithësi në Shqipëri është në nivellet e pamjaftueshme për të kontrolluar rrjedhën e parave, në kushtet kur është një vend në cilin qarkullon para e pisë për shumë arsye. Mundësit që këto të përdoren në një proces zgjedhor janë shumë të mëdhaja për të mosën që një ndër synimet e atyre që janë zotrus të tyre rrjedhave të pistat të parave është pikërisht zënja në përmjet tyre të organeve qeveri ligjbërse për të përdorur pastaj për interesat të tyre. Kjo është arsye pse edhe vëmendja e vëzhguese e institucionit ndërkombëtare në mbështetje të procesit të reformimit të legjislacionit zgjedhor në Shqipëri ka filluar dhe vazhdon me intensitet në trajtimin e çështjeve që kanë të bëjnë me financimin e partive politike në përgjithësi dhe në veçanti me financimin e fushatave zgjedhore të tyre. Vëzhguesi ndërkombëtar në raportin e fundit midis të tjerave ka rekomanduar që të punohet nga dalgadal për të kryuar institucione, organe, hoshdok të cilë do të vëzhgojnë në mënyrë të vazhdushme këtë proces dhe jo, vetëm procese e financimit, procese e përdorimit parave, ndaj subjekteve zgjedhore, jo vetëm në fushatat zgjedhore, duke synuar që shoqëria të arriton ndërtoj dhe të ketë në funksion të saj, organizmat tila dhe performansat tila për të vëzhguar të proces në të gjithë gjërësin dhe të thelësin e ti. E konsiderojnë pra si një proces që nuk zidhet me një të rëndë të spatës, sa do mirë që të qëlloj kjo spatë, por si një proces të vazhdushëm që kërkon energji të përhershme për të mirë administruar si i tilë. Profesor Kume, zonja Qevani, ju falenderoj që kisha sot misionin të përshëtrim. Falenderoj dhe ju që në datë mundësim të shprejmë për shikusit tuaj. Të ndruar të shikues, ishim në studio me profesor doktor Krishtaq Kume si dhe zonjën Olta Qevani. Unë ju le të takim sërish në misionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.